Po shëndet i njerë të këtyt se resh me video tjetër, let's go, këtë her jena me një video reaction, e di që s'kom bori video që so, jo, gati që një muj, po një i kom pas dhe punë nuk kom mujt, shë let's go, këtë her jam me një video reaction të kam bo ma sa kësër se konga u konë në egzistu se, po këtë her u bo me video klip të nga Shaulin Gang. Oh yeah, blown të a real një kanë Shaolin Gang e kanë këthy kongën Ushqim Kinez dhe kanë bo me spot. Shqe je let's go të këshiro më spot i që është. Edhe, yeah. Shqe që shumë dujtë për para një tigër. Këka i deqonit. Okej, vazhdojna. Play. Vende. Shaolin. Again, një sender së më thonë që me dedia ato më përqyjë ka gjatë shumë edhe ka ka shumë muzikë për më të ka interesantë si melodi kështë. Edhe pse ku ngu po ka shumë kongën e di që është komplet dhe besaj edhe jo e di kur se ding. Edhe një sen që kjo kongë do më thonë përmbon në vëdim fjallë eksplicite edhe nuk vëdim mës kërjene në ide se përmbon dhe fjallë eksplicite shumizën e kongës. Shë yeah, let's go, okay. Si boss, në pom një shumë flawless. Me 3D pa me një kërë ti po hecën kom. Rrugë që ti më kom, dela vë nuk i dom. Ma hëll të fi usje jo pa lidi nuk kom dol. A, më bëtë me nëjë që ta. Do me thonë, po më pëlqenë pjesa e Bluntit, do me thonë shumë e fort. Edhe pse kongën e di, po ka shumë, do me thonë që i ka ngushë që më kinet. Edhe, do me thonë, më pëlqenë se këta e ka një sen interesant këta. Do më thonë e kanë stilin e veçan ndryshe pi tjerve. Ka një stil shumë ma ndryshe dhe kjo për qenës të shumica reperove ku mu kanë këthy shumica prej që qek të më këthy të lëva. Këta atere këta bojnë të mën në pjesën e hip-hopit shtrepit që është. Avdin është pak ma ndryshe dhe vjen interesant edhe me nguje. Allah. Sila si boss, në pom një shumë flawless. Me 3D pa me një kërë ti po hitës në kom. Rrugë që ti më kom, dela vë nuk i dom. Ma hëllë të fi usje, jo pa lidhje nuk këm doll. A, më dhëtë me nëllën, punë e kopirajt njerë. Edhe, dhe më thonë pjesa e pjesa e dhe më thonë dhe që ta është pjesa e blundit është në ekstra, shumë e fort. Vazhdojnë a njerës. Qëto. Jo vesh këtë rasesh, do pantola i këm shky. Jo vesh këtë rasesh, kita tipa pe këthe kryç. Jo vesh këtë rasesh, kita heda jem dyshit. Jo vesh këtë rasesh, mu vedia për shdo dit. Unë sjem, sjem njajt, besëm ti si t'jolli kesh. Pe i zero vjet, kërku s'ka pas me midh mu lek. Si kur bejnë i hitsa vet. Si kur jungle lost një. Si, oh dear. Na vjen kje që më dhët me nëjt. Po s'kam që e bo puna copyright. Po dhët me nëjt se kështu. Shumë është po që do me thonë si kongë më ka veqë pe kërë e kanë qitë rëshimin kinesë në vitin 2021 që të dikon do këtë kongë do dojë shësi, ndojë si Shaulin që atër e kanë njësë mi qitë edhe qëto kongë dhe jep, këtu dhe ka melodite dhe këto pjesë i kanë më pëlqene, po më pëlqene edhe via melodike dhe pjesa e kongës dhe me thonë pjep një ngjyrë tjetër muzikës komplet. Plus edhe pjesa e spotit, po mbeqen edhe spotin që kanë gjiru, shë Kur Django as të zingjir se kom qef. Tira forma unë ko flex. Se me dhupa veç finesse. Se me tisha gjithi njejt. Sausin e hejterat një goj qiljem tu ilon plosin. Edhe shu që tua si pëm shuin rrug flosin. Nduk këtë dikom një që kitë pëdoj me orte popi. Foti këtu mu ju su ka pru. E kalu një paranoj e dhura pa ka pru. Njerës, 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 njerës. Shaulina mo, s'pëdisha me thonë mo. Eq.
Sasha një njësë edhe pak me këtësi kështë kanë me bo një pik ujë edhe me këtësi përmi kështë të tamën se e Shaolin. Dhe onë Shaolin së mu i më bo, po mu i më bo ninja, shu që jem me dashtë me në emblemën mu i bo na ninja edhe paka shumë një të sen. Plot me banona rruga këtu ushtru brr, kata lëmë me rshi të gorila mu me gju si dhe është në fëmija keqa më duhet me nëjë që shtë gjithë 10 sekunda a mo je më bo me s'me nëjë më bojnë copyright se jenë të drejta të autorit edhe je nëjët videoja shu që je po duhet me nëjë pak si shpesh se kitë kongë se kësha nëjë konë. Illa si baus, në pomjë shumë flawless. Me tri dipa me një kërë ti po hec në kom. Rrugë që t'jim kom, delav nuk i dom. Ma hok... Te i shyrëm tash pjesën e edhe pak, pjesën e rritës kër t'ja njës. Rrit pja bëj, si blunt i shëllit, do më në rrill njës. Pjesën e rrillë të i shyrëm tash. Pjesën e DJ Blunt dhe i sashtë atëm për gjyë shumë. Sashtë i sa që më i me dhonë e i vlerësim kështu ta mënë, amo... është shumë nice, është shumë e fort si kong, dhe më thonë... Foti, këtu mu, jo, su ka bruna. E kalu nga paranojnë, dhurat ma ka pruvo. Plët, plët, me tri dipa me një kërë, ti po hec në kom. Rrugë që t'jom kom, delav nuk i dom. Ma ho t'u pi osi, jo pa lidi nuk këm doj. Silna si baus, në pom një shumë flaus. Shumë fort, dhe më thonë... Me tri dipa me një kërë, ti po hec në kom. Rrugë që t'jom kom, delav nuk i dom. Një njerës, në një kërë që po bëdhët bënoj, puna ka përrojti njerës, të kallë të dhe. Po kësho është të mbjen edhe me prej pak video, kështë që sëzë bësej që delë, dhe me thonë edhe mbjen plisa me shkurtu pak video, kështë që bësej delë një video të amën. Edhe, jep, po dhe që është të, që një... Jo palitje nuk të ndalë, pshu, pshu, dhe pluma të trupa u, ka për ty si shuve nëse je ka dëmë kru. Ma dy trupa u, nëse asë një ty nuk ko, prap ko me provu. Du nëshim Kinez edhe pse nuk ko qytet, nëse sa për pore e për le ko prap. U, jani si pjesha e rritë. Vazhdojmë të këtë pjesën e... Pjesën e rrilë një, ta shtengoj, vazhdojnë a një. Prap ko me provu, du nëshim Kinez edhe pse nuk ko qytet, nëse sa për pore e... Jars, shumë e fort, ja, shumë fort. Unë pëllqyë shumë, veç pjesën e Porsche, Nita edhe të ashti. Të ngujem. Për lek ma mi mu mu zëm vet, a pësheshi si na djejt, a pësheshi nuk pët nje, a pësheshi si po vi, me një hera jo pët le. Në rrugës këm let palide, unë në këm për mu shtë pire, edhe në mështëri se për provojnë, po ma bëdë më sire, ta shumë nekëm su kestire, të dhe ta shi di këtire, ty që po dupi për dorë, a ma duhet për në shpinën, vajberi pa pare, unë për dorë për pare. Jars, do më thonë pjesa. E rritë, pjesa, e qishë pe lidhë të i se nga pjesa e ndërlidhjes, dhe më thonë është shumë mirë, dhe më thonë edhe është shumë nice. Yeah. Për pare, edhe telefonin as një herë. Nuk e qëj me tara, nuk e du me tare. Big, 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 shari, të du patët kit me fërë. Që në nëzirë si një kërëse. Ima kom bo shumë, hapa kom bo shumë. Fanta me kam plak me lëq, me dy vishke ndështu. Se dhipi ytë ma gjumë, së fajit e unë. Na, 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 mi se dhipi ytë po blinë. Gara mbjet e unë. Njerës, po di. Shaulin kem, një dhe një dhe vetmit. Ko me ta silna si baus, në pom një shumë flawless. Me tri dipa me një kërë, ti po hec në kom. Rrugë që ti më kom, delav nuk i don. A mind, palidhe nuk i mdoj. Psh, psh ki don, ma hol t'u pi usi, jo palidhe nuk i mdoj. Është shumë ekstrem fort. Shumë fort njërës. Ekstremisht. Edhe... Da, shumë e fort njërë së kongo. Edhe më kam pëllqy për i kur u dojnë, li më tërë që e kam bëhë me spët. Ashtë të më pëllqy shumë a shumë njërë së. Shëtë që, jo. Njërë zëmë të të menojnë puna që një ka përrej, po edhe ta shumë e që u kry videoja. Njërë zë... Që i kjo... Kja konga.
Do më thonë si Shaulin jam gjithmonë on top, on fire, që kur të qesi një kongë është pa, pum, do më thonë shpërthen. Ja, gjerë të ka që ke video për sot, më sara më bu like, subscribe, share video, a shimi video tjetë.